65% të krejtë emisioneve të gazrave sërë të Kosovës vinë prej dy termocentraleve. 65%. Kjo është, po thuj se mas shumë ti në rajon. Ti këtë dhane ke? Kjo është dhane në bas të dhanave të vetë prej që burojmë prej strategjisë të energjisë së Kosovës. Këto në dhanat e fundit, ma të përditësuara. Kjo vetëm të regon që... E 35 tjerat janë? Well, 35 tjera janë industria, transporti e tjerë, nuk kjo mi sigurt përmenshme, e di që sa është pjesmarja transportit, po pjesmarja transportit nuk mundet me qenë ma e madhe se 20%. Me gjitha te, por kjo është hamendje, muj me pas gabim. Për apërësi si s'ka dhe dona, dhejtë me thonë krejt jemi me hamendje, si shtetë, s'ka dhe dona qarta. Po më duke që jemi të afru ka hajo që me pas dona qarta, dhe tash kur nëse ndërkohë flasim për këtë kornizën ligjore që na mundëson mi matë këto sene, me gjithatë, pjesa kryesore e cila duhet me u adresu është që në nivelin ekonomik me u bo ulja. Do me thanë, jo vetëm termocentralet, jo vetëm veturat, por edhe pjesë të ndryshme të industrisë. Është shumë vështirë me e diskutu sot me bizneset edhe me në përgjithësi me qytetarët që gjithmonë mendojnë që zhvillimi ekonomik duhet me qenë krah për krah me nivelin e emisioneve. E ndotjes. Kjo nuk është në 30-40 vitet e funit ka ndodhë kjo ndamje. Ka në kupton kjo, që jashtë po zhvillohën ekonomit pa e ndotë ambjentin, apo? Po zhvillohën ekonomit me një ndotje matë voglë së sa që na jemi të e para pa sot. Nëse mendojmë që Kosova duhet me u zhvillu ekonomikisht, atërë na kemi me thanë që kemi me pas emetime matë mladet gazrave serë. Që nuk është e vërtet, po duhet me e më këshyrë objektivisht që kemi teknologji sot të reja, të cilat na mundësojnë në mënyrë sa më eficiente me i përdorë burimet, do me thanë, energjisë të cilat jonë përdorë.